Aksi Thuman Kashar është tashmë i hapur për qarkullim që prej 30 qershorit. Në një video të ndarë në Facebook nga kryeministri Edi Rama, qytetarët vlerësojnë hapjen e kësaj rruge duke thënë se u kursyen kohë dhe s'ka më trafik. Të tjerë shprehen se u duket vetja si në Europë, ndërsa vlerësojnë standardet e rrugës duke i krahasuar ato si me vendet evropiane. Na ka shpëtu. Jashtëzakonisht e mirë. Shkojmë vimë shumë shpejt. Shumë mirë evropiane, na ka kryer shumë punë. Për neve që punojmë me transport, trafik s'ka, çdo gjë në rregull. Shumë e mirë, shumë e mirë. Sa të promova, shumë e mirë. Shumë e mirë është. Bravo që vjen si era bëti. Faleminderit. Na ka lecu goxha, na ka lecu goxha, ne që punojmë për ditë këtë na ka lecu. Shumë mirë, inshallah. Na hes mbarë shumë mirë, kurse naftën. Ja zgjoni se mirë, inshallah në gjithë rrugët këtu. Jo, mashallah, shumë shqyrë që u bë, mon. S'na shpëtut. Nga Kosova po vjen, Farizaj, po shumë bukur, kjo është një arritje shumë e madhe. Por gjithku mi shqiptar, pa kena pas vanesa shumë, ma shumë kemi vënu këtu se deri prej Miloti deri në Kuks. Kjo është shumë e mirë. Ka dy kërësi, janë rrugë të mira. Shumë e shkurton distancën. Super. Bravo. Përshëndetje. Është shumë e mirë. Si në Europë. Unë kam jetu në Itali 2 vite, kam marrë tu në Shqipni për me ha biznes këtu, po mu më pëlqen shumë. Si në standardet e të Europës. Fantastike. Shumë bukur. Po vi nga Gjermania. Shala, një lumë për punën, bravo për këtë pjesë, është mrekulli. Shumë bukur, ja vlerë, me standarte, se ne bredhëm Europën, jemi shumë knaqë. Shumë e mirë, bravo Edi Ramës, i lumët, sukseset më peshme. Kërra kërë në rrugë me këtë rrugë që kanë bëtë, kërra duke të vedhës gremi në rrugë. Kalimi në këtë rrugë është me pagesë, vlerat e cilës do varet nga lloji i mjetit, por që nuk do të jetë më poshtë se 2.1 euro. Kjo tarifë do të përllogaritet çdo vit dhe kompania private do mund të arrisë atë në varësi të luhatjeve të kursit të këmbimit lek euro, por do të ketë edhe rrugë alternative dhe kalimi do të jetë pa pagesë për qytetarët. Aksi Thuman Kashar është një nga më të rëndësishmet e korridorit blu, që lidh veriun me jugun, me vlerë totale 226 milion euro.